të ndërruar lexues dhe shikues të gazetës Insideri. Jemi këtu para qendrës tregtare Agmia Center në Gjilan, ku pronari i saj, Rinas Sherifi, dyshohet se është arrestuar gjatë ditës së djeshme në aeroportin e Prishtinës. Në fletë arrest ndërkombëtar të lëshuar nga njësiti antidrogës, më saktësisht dy zyrtar policor dhe me kërkesë të prokurorit Agronuka, ai dyshohet për trafik ndërkombëtar të drogës. Mirpo i njëjti, së fundi ka adresuar edhe një ankesë në Inspektoratin Policor të Kosovës. Në ankesë pretendohet se i dyshuari është mbajtur në intervistim për 3 orë rresht pa prezencën e avokatit. Si pas ankesës që Gazeta Insideri e ka siguruar në Inspektoratin Policor të Kosovës, aty thuhet se ndaj Rinas Sherifit është kërkuar bashkëpunim në tregun e drogës. Në rast të mos bashkëpunimit, ndaj të dyshuarit ka pasur kërcënime se do t'i mbyllet qendra tregtare e biznesit. Gazeta Insideri ka provuar ta marrë në intervist Rinas Sherifin, mirëpo i njëjti s'ka pranuar të flasë para kamerave. Ankesën e plot në Inspektorat të Policisë mund ta ndisni në vijim. Sot, kur kam arrit në aeroportin e Prishtinës nga Kina, kam hasë në fletë arrest kense për trafik ndërkombëtar të drogës. Kanë ardhur dy policë hetues nga Gjilani, njësiti antidrogë më kanë kontrollu dhe më kanë shoqëru në prokurorinë themelore në Gjilan te prokurori Agronuka. Gjatë tërë kohës, sa kam qëndru për më tepër se 3 orë pas një provë, pas një element, për te i dyshimi të bazuar mirë për involvim të kësaj vepre penale të jetërën, për cilën jam të rënditur dhe i shqetsuar sepse tërë jetëm kam punuar. Armender, këta për gjatë tërë kohës bëshin pyetje pa proces verbal, pa prezencën e avokatit mbrojtës, pa mi lexu drejtat e mia kërcënoishin, bëshin pyetje pa lidhje dhe në fund thanë, ka vështu punu, po punojmë bashkë, po ju bëj pyetje, si ka mundësi në një shtet ligjor, mu bo kësi lloj zhvatje, shantazhe, kërcënime, se do t'i mbyllim biznesin Agnia Center nëse nuk bashkëpunojmë me ta. As telefonin nuk ma ka marrë me kontrollu për kundër se ju ofrova. Mu duke pa arsyeshme ndalimi im pa asnjë provë të vetme dhe merren me men pa proces verbal dhe s'më dhanë asgjë me vete. Kërkoj nga ju të trajtoni rasin si kesh përdorim i detyrës zyrtare ex officio dhe këta matrapaz të veshën në mpetkun e prokurorit dhe këta polet si zagol prokurorit që pranojnë me bosh vatje dhe me kërkuri shvet prej me e hapur, pa u involvu në asnjë vepër penale. Kërkoj hetim deri në fund.